Vjosa Osmani së shpeti do të bëj publik ekipin e saj me cilin do të rrugtoj në partinë e re. Në një intervist për RTK, Osmani tha se ajo përfaqëson votuesit e lidhjes demokratike të Kosovës, derisa partisë që udhëhiqet nga Isa Mustafa i ka mbetur vetëm logoja. Kur foli për zgjedhjen e një presidenti të ri, Osmani tha se kjo duhet të ndodhë vetëm pasi të ketë legitimitet të ri popullor. Si pasaj, përpjekjet aktuale për zgjedhjen e presidentit tash më shumë po bëhen për zgjatjen e jetës së kësaj qeverie. Kosova e pohoj i fuqishëm se ka vendosur ta lidh sërish fatin e vetë me LDK-n. Fati i Vjosa Osmanit më nuk është i lidhur me LDK-n, partin që një vit më herët i dha besimin për kryeministre, por që pak muaj më vonë shkarkoi nga strukturat me votim nga Këshilli i Përgjithshëm. Turoj shumë suksese edhe po ashtu të përgëzoj. Por me bindje të plot, thot se është ajo që e përfaqëson elektoratin e LDK-s, e partisë i ka mbetur vetëm logoja. Kjo ka qenë zgjidhje LDK-s, LDK-s apo logos që për momentin e kanë njerëzit që janë në leadership, por votuesin e LDK-s dihet që e përfaqësoi unë, dhe po ashtu parimet mbi të cilat kemi garuar në zgjedhjet e fundit i përfaqësoi unë dhe shumë kolegë të mi, sepse ne kemi dalë dhe kemi garuar me një platformë të caktuar, me premtime të caktuara, të natyrës politike, të natyrave të tjera, dhe që të gjitha ato fjalë që i kemi dhënë, i kemi mbajtur. Gruaja që sot ka dy pozitat më të larta shtetërore, ushtruese detyrës së presidentit e kryetare e kuvendit, së shpejti thotë se do të dalë me ekipin e saj, të bëj publike listën e re, me të cilën do të garoj në zgjedhje. Nuk ka treguar shumë detaje rreth kësaj, por ka konfirmuar se bashkëpunim do të ketë me vetëvendosjen e Albin Kurtit, që tha se mund të shkojnë në koalicion para zgjedhor. Jemi në proces, unë besoj që shumë shpejt do dalim publikisht si ekip, me emër, me dizajn, me gjithë çka tjetër. Jemi duke punuar shumë në teren, në çdo fshat, në çdo qytet, në çdo lagje, në çdo cep të Kosovës. Osmani, që nga 5 nëntori, ul në karigën e të parit të shtetit, pas dorheqjes së presidentit Thaçit, të cilit jo konfirmua akt akuza nga specialja, tha se zgjedhja e presidentit duhet të bëhet pas një legitimiteti të ri popullor. Kosova ka nevoj për më shumë demokraci, ka nevoj për më shumë legitimitet, sepse vetëm kështu mund të ecet për para me procese që janë në interes nacional. Legitimiteti do të sigurohet në qofë se ka zgjedhje, sepse, si që thash, ato zgjedhje do t'japnin vendit ton një parlament që mund të kaloj ligje, që mund të krijoj një unifikim shumë atë madhë rrëth temave të interesit nacional, do t'japte, si pas gjitha gjoasave dhe informatave që i marim nga tereni, një qeveri e cila do t'ishte shumë e fuqishme në numra dhe nuk do t'balafaqohej me sfidat që egzistojnë sot në kalimin e ligjeve, dhe përfundimisht edhe një president që ka legitimitet popullor e rrjedhimisht është përfaqësues më unifikues. E rezervuar në deklarime sa i përket gjykatës speciale dhe akt akuzave nga ky organ i ndërtuar nga vetë Kosova, Osmani tha se politikanët duhet të ruhen nga deklaratat politike, sepse më shumë mund t'i dëmtojnë se sa t'i ndimojnë ata që po përballen me akuza në Hagë.